paktën 70 persona mbetën të vdekur në një sulm të ndërmarrë në shtetin e Katsinës, në veri perëndim të Nigerisë, informuan zyrtarë dhe dëshmitar për media ndërkombëtare. Dy persona të armatosur rënë në drejtimin e dy motorçikletave mbërritën në disa fshatra duke hapur zjarre vrarë këtë mundin. Nga dyshimet e para besohet që agresorët janë barinj të etnisë Fulani, të cilët kanë një histori të gjatë konflikti me fermerët vendos. Sipas policisë, ky sulm nuk është i lidhur me aktivitetin e grupit terrorist të Boko Haram, i cili ka tronditur në mënyrë të vazhduar këtë rajon. Militantët të ndodhur në veri të vendit janë bërë përgjegjës së fundit për dhjetra përgjakje të ndodhura në shtetin më të populluar afrikan. Ata janë përgjegjës për të paktën disa mijëra të vdekur, që prej fillimit të një lufte ndaj shtetit në vitin 2008, me qëllim themelimin e një shteti islamik në veri të vendit.